3, 2, 1. Paso. Zbashku me neve në të njëjtën val mendimesh, diskutimesh, ndoshta edhe polemikash, se dim, do është tani Alban Bushi, trajneri i Shpresave ose të ndryshe 21 vjeçarëve Kuqezi. Jemi në lidhje të drejtë për drejtë me Alban Bushin. Mirëmbrëma e përshëndetje Bushi. Mirëmbrëma, përshëndetje gjithë. Faleminderit Glend Albani, Sidorela Gjoni, Denis Zyrnjaja, jemi neve treshe DSG, quajmë ne veten tonë me inicialet, kështu që për gjithë ata që na ndjekin bëjnë me një lloj identifikimi edhe raporteve të figurës dhe të zërit në kontraste të bardhë zi. Meqi ne po flisnim edhe për kampionatin, për ndeshjet që po luhen tani, ndoshta Bushi mund të na japi një opinion si ka parë këto 13 javë dhe si ka parë Vllaznin që kryeson, domthonë si cili është opinioni jot për kampionatin në këto 13 javë të paktën të para të Bushit? Mu më ka pëlqyer shumë kampionati, megjithëse kam qenë me dyshime fillim se si do të shkonte, pas asaj periudhe shumë gjatë pushimi. Edhe bojkoti, po. Po, edhe bojkoti, po gjithsesi më ka pëlqyer dhe shoh se ka shumë rivalitet. Domethënë përfitimi i titullit kampion, po gjithashtu edhe për ekipin e Kupës së Evropës, por edhe për ato që për tërëna kategoria. Mendoj që Vllaznia është më favorizuar nga gjitha këto sepse është shumë pikë para në këtë moment, është pasojse 9 pikë. Ti mendon që këto 9 pikë janë të rëndësishme, domethënë mund nuk do arrin dot ta thyen këto të tjerët. Unë mendoj që është vështirë, 9 pikë janë shumë. 9 pikë janë shumë sepse duke parë ritmin që ka Vllaznia, domethënë ata në asnjë ndeshje nuk janë shpërbërë si ekip. Pa. Pra gjithë presin që hasë po Vllaznia po gabon, nuk po flasim vetëm për rezultat. Megjithëse ata gabuan rezultatin ishin me Kukësit, po loja atyre nuk la për të dëshëruar, domethënë ata luajtën prap futboll. Nuk e humbin identitetin si për thënë. Po, edhe kjo e bën më të fortë. Si shpjegohet ky ndryshim i kësaj skuadre nga një vit në tjetrin? Unë mendoj që është dorë e trajnerit, domethënë 100%. Domethënë ata nga ana si e shoh unë, domethënë nga ana profesionale, unë trajneri ka bërë një punë shumë të madhe, ata bënë për pikëmori, atë që kërkon trajneri, çdo lëvizje lojtarë në fush është komplet, domethënë ata çfarë bëjnë stërvitje, ka një mentalitet domethënë fitusi, mentalitet ofensiv për sa i përket lojës, sepse ka luajtur në kampionat gjerman edhe atje dihet që është lojë shumë ofensive dhe po ta shikosh ekipin e Vllaznisë del shumë nga krahat, person shumë kur topi është në krah, ata janë 4-5 lojtarë ose edhe 6 në zonë, të cilët ekipet e tjera nuk e kanë, shkojnë pak forcën sulm. Dhe kjo e bën që të jetë Vllaznia kampion, mendoj unë. Një gjë është e çuditshme, jo Denis, vetëm më fal pak, me që po flisim për Vllaznin. Një gjë është e çuditshme Bushi. Që është një bashkim një bashkim këtu te Vllaznia shumë i çuditshëm. Një trajner që vjen pa shumë eksperiencë të madhe në karrierën e tij si trajner. Drejtori normalisht pa eksperiencë në rolin e drejtorit. Lojtarët që ishin të gjithë në treg në verë dhe asnjë nuk i merrte. Mos gabojmë që etja përfitore. Mos gabojmë që Hoxha, për shkak që është sulmuesi më i mirë që ka Vllaznia, ishte te flamurtari ra nga kategoria. Domethënë shumë lojtar të tjerë që ishin nuk i merrte njëri në verë dhe befas bëjnë skuadrën më të mirë të kampionatit që luan futbollin më të bukur. Nuk e di si shikon këtë faktin që to janë surprizat që vijnë nga Kina dhe bëjnë një gjë kaq të mirë dhe kaq të bukur në kampionat. Jo, unë mendoj që sot të gjithë dinë stërvitjen, të dinë gjithë luajnë futboll pak a shumë sepse kanë qenë lojtarë që kanë luajtur edhe në kategori të parë në Superligën Shqiptare. Me ardhmën e trajnerit të mirë, duke pasur ai ide të qartë, domethënë se çfarë kërkon lojtari kur të ndjek, atëherë bëhet shumë e thjeshtë. Prandaj thashë, është 100% dorë trajnerit që Vllaznia ecën në këto nivele, dhe unë mendoj do të ecë akoma më mirë, sepse e kam parë më shumë mendje dhe është nga ekipet që më pëlqen shumë kur e shikoj dhe domethënë me ndicim të stërvizojnë për të parë Vllaznin. Nuk e di pse unë në përgjithësi shoh shumë këngëtarin shqiptar për pozicionin që kam, po edhe Tiranën e ndjek shpesh, është ekipi i zemrës, por Vllaznin kam shumë qejf të shikoj. Edhe mendoj që trajneri ka bërë një mjaftje, po edhe unë mendoj që nuk funksionon vetëm me trajnerin. Atë çdo gjë shkon duhet shkojë mirë. Jam 100% po janë shumë komponentë që duhet të konvergojnë, janë shumë komponentë me njëri tjetrin. Mbi gjitha dëshirë. Vllaznia ka pas shumë probleme Vllaznia. Po pra po, gjithë to vite me probleme, me ngjarje, me situata, me gati për të rënë nga kategoria. Si gati. Nga plagosja e trajnerëve. Ishte në play-off deri te pakat edhe. Çuditshme se si ndryshoi gjithçka. Unë mendoj që ky trajner i përdarit nuk është çuditshëm, nëse vazhdon me këtë dëshirë, me këtë ritëm pune, nëse pasen mund ta shohim edhe me nivele shumë të larta. Çfarë do të thotë? Për shembull te ekipi kombëtar, këtë do e thoje. Atë po mendoja unë. Jo, po mendoj se jo edhe kombëtar, po edhe pra. Në Europë, siç kemi trajnerin Dalić, ai i Kroatisë, si gjithë Dramës dhe tretë Kroatisë. Do të thonë janë trajnerë të rinj me kam dy pyetje.
Bushi, me që jemi te trajneri i parë që mos i ikim logjikës, mos është më lehtë kur është një trajner i huaj për t'i ndërhyr? Pra është qoftë duke filluar që nga presidenti ose kush është drejtuesi i klubit, e ka si më kompleksohet që të t'i ndërhyr. Më vështirë atëherë t'i ndërhyr. Po kompleksohet nga fakti që duket si amator ose si jo normale t'i ndërhysh një trajnerit huaj. Kur një shqiptar, nuk i thot futshunin tim për shembull. Po një shqiptar mund të thosh edhe që futi çik atë X-in, Y-in etj etj. Mos është ky një faktor që bën një lloj diferencimi? Patjetër që huaj, mendoj që trajneri shqiptar, domethënë presidenti shqiptar, me çfarë kemi ndëgjuar, sepse unë asgjë nuk dim se dikujt presidenti mund të ketë thënë trajneri i tij çka, po futem me çfarë kemi ndëgjuar, po prapë nuk e besoj. Po patjetër që ka më të vështirë, domethënë për të ndërhyrë, por nuk diskutohet që presidenti dhe mund të diskutojë me trajnerin, domethënë, po jo. Po natyrisht, kjo ndodh gjithë botën, po ne po flasim për çështjen e autoritetit. Pra një shqiptari, trajneri shqiptar, një president e ka më kollaj, themun, duket, ëh, mund të jetë perceptimi unë i gabuar që ti thot, dëgjose nuk ishte formacioni që unë ndesha këtë javë, prandaj humbëm edhe vendoset të trajnerin në një lloj përgjegjësie ose si them, pozite të vështira, apo jo? Jo, atë nëse këta e kanë bërë deri sot këtë gjë, atë nuk do ta bëjnë më. Sepse kjo lloj skeme nuk jep sukses, edhe kjo skema tjetër e përdarit po jep sukses. Domethënë ai thjesht i prish biznesin vetes tij. Me gjithë respektin për presidentët, është koha që të ndahet kjo pjesa e përgjegjësive në klub. Trajneri duhet të besuar gjithçka deri në momentin që ai ka skuadrën në dorë. Boll me stilin e Berlusconit, se të paktën Berlusconi ishte Berlusconi, por tani sikur nuk ka shkon, bën gjithë Berlusconin, të paktën në këtë lloj kampionati që kemi ne. Mendoj unë, më shumë e dëmton ndërhyrja e presidentëve sesa i jep, domethënë, energjinë ose pozitivitetin e nevojshëm. Okej, okay, një moral blen. Njëherë ndërhyrja nuk duhet të parë si gjë negative, sepse mund të t'japi një ide, një president që ka shumë vite që merret me futbollin, mund edhe ta konsultosh një ide, për një gjë mund të ketë drejt, nuk është se duhet t'i presi me thik këto gjëra, jo ndërhyrje, jo gjë. E kam parimore këtë gjë. Di si është kjo punë, sikur kryeministri vendosi gjithmonë për çdo gjë. Edhe po them 10 vendime i merr tamam, po një vendim që merr gabim pastaj me gjykimin e vet, është me kosto shumë madhe. Po prap fature vetë do jetë se në fund e ekipi fatura, është i vetë. Fatura ekipi s'është i vetë, se ekipi është i tifozëve në fakt, me thënë drejtë. Se kjo është dhe gabimi, duke menduar që këto i kanë Berlusconi Milanin vetën e kishte. Po, jo, Milani kishte më shumë se Berlusconi aty skuadra. Berlusconi e kishte Milanin të gjithë botës, as Milano ose as Itali. Për kërkesat që kishte Berlusconi jepnin vetë drejtë në atë kohë, sepse donin një ekip sulmues. Megjithatë, themi pak e Bushit. Jo, do ta pyes pak Bushin edhe për diçka tjetër që lashë. Po shon ndeshjen në kohë reale Bushi, Kuksin dhe Vllaznin dhe kam vretur prej këtyre javëve, të paktën pas javës 5, që shoh një futboll shumë të mirë fizik. Pra skuadrat janë shumë të freskëta në fush fizikisht. Vrapojnë shumë lojtarët, lëvizin shumë nëpër fush edhe pa top, po luajnë pothuajse çdo 3 ditë. Çdo 3 ditë. Pra çfarë ka ndodhur? Ka kapsuar transform mënyra e treningut? Jo, se cili ka atë idetë e vetë, çdo trajner ka atë strategjinë e vetë. Po thuaj se gjitha skuadrat kanë një dimension më të madh, më të lartë në lëvizje fizike. Po mendoj që kjo nuk është se ka ardhur, domethënë këtë vit, domethënë kjo është bërë brez, domethënë ka vite që bëhet, sepse edhe ushqimi, to ekipet mund të kenë edhe dietologët e tyre, domethënë një përgatitje atletike, ka preparator atletik, do të vrapoj, ku nuk do të vrapoj, domethënë të gjitha ekipet këto i kanë. Cilat si kanë pasur për para dhe kjo ka të bëj shumë. Po na çon më afër klubeve profesioniste të mirë fillta këtu. Unë mendoj që po gjithsesi këtu lëm për të shëruar shumë, domethënë se si janë të organizuara klubet shqiptare dhe mund të bëjnë shumë pushtypje, domethënë ekipe shumë të mëdha, domethënë niveli shumë të mirë në kampionatin shqiptar, nuk kanë atë infrastrukturën e duhur për të bërë stërvitje dhe kjo është një nga pikat kushton shumë pak lek. Domethënë si një lojtar e merr për shembull të marrim shembull okay, po them për Seferin. Me ekipin e Tiranës që e ka pak infrastrukturën, por nuk e ka ashtu siç duhet ta ketë një ekip profesionist. Unë mendoj që Tiranës gjithë katë. Ti e merr Seferin, mund t'i japësh 10 milionë në muaj, po ti në momentin që ai të shef një fush, sa futet në servitë, të shef një fush plastike, një fush që të duhet, shef luksën aty, atë zë si është lojtar 2000 herë, pastaj 1000 herë. Mentalitet futbollisti mendon nuk jep 100% ai. Atëherë që jetë ke Seferi, ore, si e pe këtë lëvizjen e Seferit? Mos gjyko Crown e Tiranës, se Tirana bëri shumë mirë që e mori një lojtar i ri që mund ta ndihmojë ekipin. Po çfarë do të thotë kur Seferi nga kampionati zviceran kthehet në Shqipëri në moshën 24 vjeç? Si e pe këtë lëvizje? Ti e ke bërë vetë, po ndoshta kur ke qenë pak më i vjetër.
Ja, e kam menduar shumë, mendoj që kampionati i Serie A për momentin bën pushim. Bën pushim në këto ditë tani bën pushim edhe pandemia. Këtu ka do të marrë më shumë minuta, do të jetë më shumë aktiv se sa në Zvicër dhe nuk është lëvizje e gabuar, mendoj. Nuk është lëvizje e gabuar, ëh. Po është një nivel në kategori ku do të fitë në kategorinë e Zvicër, me Huazim, mendoj që është më mirë Tirana, ka një kërkesë llogarie më të madhe, stërvitet më mirë, mendoj unë ka. Në është lëvizje shumë e mirë, për 3-4 muaj flasim, ëh. Po, normal. Ti tani normalisht i shikon të rritë kampionatit edhe për shkak të punës që ke. Përveç atyre që të paktën janë grumbulluar vitin e fundit, ka një lojtar interesant që mund t'i shtohet rishtazi ekipit kombëtar shpresa në një element interesant. Do të përmendja disa, por më mirë po t'i lë ty se besoj pa diskutim që do i kesh vënë re. Lojtarët që aktualisht luajnë në Superligën shqiptare janë shumë pak. Të rinj, po thuaj se është e vështirë. Po thuaj se nuk është e vështirë në kampionatin shqiptar, unë kam pasur sepse patjetër që ne punojmë një plan edhe për këtë sezon që ka kaluar, po duke menduar gjithmonë sezonin e ardhshëm, edhe në lojtarë, sepse ne kemi luajtur 10 me lojtarë që do të luajmë këtë vit, duhet të bëjmë këtë vit. Domethënë janë pak më të vegjël. Haga, sa janë të konfirmuar tashmë, domethënë. Flasim për datën 2000, në 99 mund të kesh në kokën e mirë në Shqipëri, por datën 2000 nuk është se ka shumë lojtarë cilësor, flasim për ekipin kombëtar. Okej. Okay, mirë, falenderojmë. Në fakt jo, kisha edhe një pyetje përpara se ta falenderojmë trajnerin Alban Bushi. Shpesh në momentin për trajnerët të zakonisht Denis ndodh që gjithnjë, pavarësisht se mund të kenë shumë vite në atë post që kanë, mendojnë kur do jetë largimi apo e mendon të largohet ndonjëherë. Dhe në fakt kjo është pyetja, ishin ju pozitat tuaja të forta në drejtim të U21-shit dhe kur e mendoni drejtimin e një klubi shqiptar ndoshta? Unë shpresoj që ta vazhdoj përsëri kontratën me ekipin e 21, se faktikisht nuk kam mbaruar kontratën me 31 vjetor, dhe shpresoj që ta vazhdoj edhe për këtë edicion që vjen. Jeni në bisedime ndërkohë për këtë gjë? Po të flasim, domethënë këto ditë. Okej. Edhe mendoj që kam qenë shumë i gëzuar dhe shumë krenar dhe shumë i lumtur që kam drejtuar ekipin e Shqipërisë, sepse dikur luaj me atë fanelë tani e drejtoj dhe ka qenë një përgjegjësi e madhe për mua. Po, mendoj që kemi bërë mirë si në rezultate, do më thëmë për këtë sezon që sëmë për në tretë, po thuj se hetë parë Shqipëria dhe disa morëm 14 piqës që shimë anë dhe i herë, plus kemi quar shumë leta latë, kemi bërë një punë shumë të mirë dhe unë jam shumë i gëzuar, po këtë punë, mendoj që nuk do shtë do të bëja vetëm mund, çdo trajner që do të ishte ekipi i kombëtar shpresa, mendoj që do të bënte një punë të mirë, sepse po bëhet një punë shumë e mirë nga Federata e Futbollit, që nga U15 ose mund të themi U13 deri tek U21-shi që Federata Shqiptare ka krijuar pra dhe U13 dhe U21-shin që luajnë në kampionat Superligë në kampionatin shqiptar. Plus edhe kjo skautizëm që bëjmë ne kemi kaq kohë pothuajse 10 vjet që Federata e bën në pre-Europë, pra është një punë shumë e gjatë. Të rezultatet nuk është se vjen sot për sot, është një kohë e gjatë që është punuar për të pasur këto rezultate që kanë ekipet e moshave sot. Plus edhe ekipi kombëtar ka shumë lojtarë që unë mendoj që Shqipëria ka një super luks çdo trajner do të jetë kombëtar shqiptar për ekipin kombëtar. Domethënë tani do të ketë një super ekip. Vetëm me po ose me jo, në rast se kontrata në rastin më të keq nuk zgjatet tek U21-shi, do ju shohim në drejtimin e një klubi në Shqipëri? U thaft kuja. Po patjetër që jeta ime do të jetë pa diskutim që mund të bëjë karrierën dhe shpresat. Me shumë pasion. E kishte Alban, e kishte të shkruar këtë pyetjen për dikë tjetër edhe ngatroi personazhin. Turojm ishte batutë edhe kjo imja, natyrisht që shumë suksese në 2021-shin dhe shpresojmë që dëshirat e tua në karrierë të plotësohen. Presidenti Duka ta firmosi atë kontratën. Së pari të ketë sukses me ekipin, ta çojë në dimension tjetër, pastaj duhet të firmosh kontratën njëherë që të kesh sukses. Pa kontratën, sukseset gjithsesi. Si mund të prishet mendja Dukës për që ta vazhdoi kontratën, domethënë? Si mund, thot Denisi në fjalë. Duka e ka ndarë mendjen vëlla, po e ka ndarë do vazhdoi Bushi, po se ka ndarë s'ka çati prishet më mendja për kaq ditë. Okej, okay, Alban Bushi, faleminderit shumë që ishe në Top Albania Radio, të mirpresim me gjithmonë me shumë kënaqësi. Ishim me trajnerin e kombëtarës shpresa të 21 vjeçarëve Alban Bushi, njëri nga personazhet
më të spikadura të futbollit në Shqipëri, jo vetëm për trajningun, por edhe si ish futbollist. Ndërkohë, kam përfunduar dy pjesët e para të superiores gjend në javën e 13 po, me rezultatet. Kuksi Vllaznia 0-0 po, dhe Teuta Bylis 1-0, goli i Lorenzo Villos për Teutën. Këto ishin pjesët e para. Po, jemi në javën e 13 dhe imagjinoni numri 13 mbahet si numër tersi dhe njerëz të cilët presin hapin falës të Vllaznisë janë duke kryzuar gishtat nëse, që... Nëse Kuksi bëri një pjesë të parë të mirë, për shumë minuta e dominoi, Vllaznia humbi një rast jashtëzakonshëm në fundin Argent e... Kalaja, nuk pjesës. Di do me thënë që ka ishte aksioni fundit, një goditi nga 35 metra nga krau i majt, dhe shkoj jo një gjitur, po... Pun 5 metra është... Jo, 5 centimetra. Po pra, pun gatroj gjithmonë... Me portën e... Gatroj gjithmonë, kam qenë shumë keqëm në kontekstin e njësive matëse. Sot, në stadiumin Elbasanit, po, përveç presidentit Vllaznis, ishte dhe presidenti Nderit, si që e tashmë Safet Gjici në tribunën e stadiumit, por shumë në tension dukej, sepse dukej edhe nga pamja që kërkonte. Lorenzo Mini është dërgoj që na bëj këtë moviolën. Kemi një shkëputje në këtë moment, pastaj do jemi me esencën e pasoj. Një sekond, se nuk e kemi akoma shkëputjen për shkak se okej, okay, Lorenzo nuk është, ndërkohë do doja të thoja nuk një detaj. Kam ndodhur ndonjë gjë e madhe. Jo, e di çfarë bëri për pjesën e para, kështu që s'kemi pse ta o, jo, po thoja që ta angazhonim në këtë po moment. Po thoja që pas pak minutash qëndroni po me paso në pjesën më decisive të emisionit sepse do të jemi me ish-presidentin e Republikës Bamir Topi për të folur për shumë çka, për Tiranën, kampionatin, por edhe për tifo të skuadrave në Europë. Kjo është paso. Kjo Po, 3, 2, 1, paso!